objekte do thotë të kanë një gjendje shumë e rëndë për neve, jo veç si kryetar komune mirë, po edhe për polici se ka qenë gjithçka e mushur me tym, me gjithçka, asgjë në vend atë vetë jo. Kështu se atë kemi në qëndru në mrena objektit, pikërisht në zyrën e kryetarit, kur kemi hi aty ka pas fotografi, se që sa dhe kryetari e temi, do thotë, fotografi provokuese, do thotë, kriminalëve, sërëve, po me një fjalë, mirë, po adet. Kujt fotografi ke pa, për persona që i njohim? Do thotë kanë qenë fotografi të gjitha me rrallë në hymje të korridoret, e para fotografi ka qenë ish kriminalit, do thotë të Mladiqit, e presidentit rus, presidentit serb, rang shumë, dikun kanë qenë përafërsisht 6 ose 7 fotografi, i kemi largu ata, flamurët e tyne, dhe dita e parë kjo ka qenë deri rreth orës 7 të mbrëmjes.